Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'i mbash në këtë edicion informativ një emergjime të ditës. Me 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim, Bajram Bekaj zgjidhet zyrtarisht si president i Republikës. Vendimi do të hyjë në fuqi më 24 korrik, kur Ilir Metës t'i mbarojë mandati. Kreu Demokrat Vesali Berisha bojkotoi seancën plenare ku tha se po bëhet një dhunim i kushtetutës dhe se ky proces është antikushtetues. Peta fundit, pra. Atëherë, koleg, 83 deputet morën pjesë në votim, nuk na rezultoi ndonjë vot e pavlefshme. Fletët e votimit të vlefshme dahen në 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Në bazë të këtyre rezultateve, sekretariati për votimet procedura de etikën konkludon se në mbështetet në 87.3 kushtetutës Republikës së Shqipërisë si dhe nenit 109.3 regulores kuvëndit, Zoti Bajram Begaj zgjidhet president i Republikës së Shqipërisë. Urime. Parlamenti i Shqipërisë zgjodhi presidentin e ri të vendit, Bajram Begaj, me 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Begaj është tashmë zyrtarisht kreuri i shtetit. Ky vendim do të hyjë në fuqi më 24 korrik, kur Ilir Metës t'i mbarojë mandati. Gjatë seancës plenare në kuvend, nuk ka munguar dhe debatet ku kreu demokratëve Zoti Sali Berisha bojkotoi mbledhjen pasi nuk ju dha fjala për procedurë nga kryetaria e parlamentit Lindita Nikodha. Në një deklaratë për mediat, Berisha tha se po bëhet një dhunim i kushtetutës dhe se ky proces është antikushtetues. Kjo procedur është një procedur shumë e rrezikshme për vendin, sepse kjo i hap shtegur, i hap me këte precedent, që çdo shef shtabi të aspiroj që nga ajo karrige të kap kreu në shtetit duke shfrytzuar këtë precedent. Kandidati që votohet sot nis udhën e tij duke shkelmuar me dy kamt kushtetutën. Nuk imagjinonim që mund të kishte një shkelje të tillë flagrante kushtetuese. Pra jemi në kushtet e shkeljes flagrante të kushtetutës së vendit. Po për zotin Begaj, keni ndonjë vlerësim tjetër? Ne u ngritëm, kërkuam që këtë deklaratë ta bëjmë në parlament. Por nuk ka sall asambleje në bot përfshin nga ajo e Kombeve të Bashkuara që kur kërkon point of order, çështje procedure, nuk të jepet fjala. Kjo ndodh vetëm në parlamentin shqiptar, të cilën zonja Lindita e përdor si dyqanin e vet. Gjithashtu Berisha tha se me ta shkeli kushtetutën pasi nuk mund të firmoset një dekret jashtë territorit të vendit. Në të drejtën kushtetuese europiane, presidenti humbet fuqin e dekreteve jashtë territorit, nuk ka dekret. Kjo është e drejta kushtetuese europiane. Presidenti i Republikës Ilir Meta firmosi dekretin për lirimin nga detyra e shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, si dhe nxjerrjen e lirimit dhe shërbim aktiv në forcat e armatosura të General Major Paramushit Bega. Firmosja u bë në Stamboll, ku dhe Meta ndodhet për vizitë. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka firmosur dekretin që liron nga detyra shefin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare, Bajram Begaj. Ligji për forcat e armatosura parashikon që ushtarakët duhet të japin dorëheqjen para se të armorohen apo zgjidhen. Pas pranimit të propozimit të kryeministrit Edi Rama mbrëmjen e 3 qershorit, Bajram Begaj duhet të jepte dorëheqjen nga posti i shefit të shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura dhe të dilte në lirim nga shërbimi aktiv në forcat e armatosura për të vijuar procedurat e emërimit si president. Kjo procedurë do të kryejë nda pak orve dhe dekretimi i lirimit nga detyrat duhet firmose nga presidenti aktual Ilir Meta, i cili ndodhej në Stamboll për një vizitë. Kryetari i grupit parlamentar socialista Ulan Balla tha në mbledhjen e grupit parlamentar se shpreson që Meta të mos e krijojë si betejë, por gjithsesi i kemi marrë masat.
Ky është një aspekt i rëndësishëm, por në legislacionin për katës, ligji për forcat armatosura parashikon që ushtarakët duhet të japin dorëheqje dhe të lirohen përpara se të emërohen apo zgjidhen. Unë besoj që kjo procedurë do të përfshi brenda minutave në vijim apo orëve në vijim edhe presidentin e Republikës aktual, i cili duhet bëjë dhe lirimin, dhe besoj që kjo nuk do të jetë ndonjë do të thoja unë betejë e radhës me presidentin aktual. Megjithatë, me kryetarin e Komisionit të Çështjeve Ligjore kemi menduar edhe do thoja unë mënyrën e zgjidhjes së këtij, nëse larg qoftë mund ta krijojë ndonjë ngërç me presidentin e Republikës. Ndërsa më herët, zëdhënësi i presidentit të Republikës Teddy Blushi ka bërë me dije se presidenti i Republikës Ilir Meta është në ndjekje të procedurës për zgjedhjen e zotit Bajram Begaj si presidenti i ri i Republikës dhe do të respektojë çdo vendim të kuvendit të shprehur me votë. Gjithashtu, ka bërë me dije se lidhur me këtë çështje dhe specifikat e saj, presidenti Meta ka zhvilluar sot një bisedë telefonike me ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi. General Bajram Begaj ka dorëzuar në ministrinë e mbrojtjes dhe të kryeministrit kërkesën për dorëheqjen nga shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë para se kandidatura e tij të shkojë në kuvent, ligji për forcat e armatosura para se të shkojë në kuvent. Komisioni i ligjeve votoi pro kandidaturës së Begajt për president, ndërsa deputetët që votuan kundër ishin deputetja e LSI-s Erisa Xhixo, si dhe mbështetësi i Sali Berishës Oerd Bylikbashi. Ky fundit lësoi antikushtetuese kandidaturën e Begajt për president, pasi sipas tij një ushtarak aktiv nuk mund të kandidojë për një post tjetër. Komisioni i ligjeve ka hapur rrugën kandidaturës së Bajram Begajt për president të Republikës, duke çuar emrin e tij në kuvent, i cili do të mbledhet në orën 18 për ta miratuar. Kandidatura për zgjedhjen e presidentit të Republikës, zoti Bajram Begaj, është paraqitur nga 37 deputet në përmbushje të përcaktimeve ligjore në 86.2 dhe 87.1 të Kushtetutës. Ndërsa deputeti i Partisë Demokratike Oerd Bylikbashi e cilësoi antikushtetuese kandidaturën e Begajt për president, pasi sipas tij një ushtarak aktiv nuk mund të kandidojë për një post tjetër. Ka qenë në papajtueshmëri kushtetuese. Asnjë veprim tjetër nuk e shëndosh këtë gjë që ka ndodhur. Kishte 7 ditë kohë në dispozicion, përjedhoi në momentin e fillimit të kandidimit për procesin të zgjedhjes. Ky kandidat ka qenë papajtueshmëri kushtetuese, për këtë arsye ne do ta votojmë kundër. Ndërkohë, Bylikbashi tha se ju e ka kërkuar Rama që të merrni 37 firma, ende pa e ditur se kush ishte kandidati. Por është zgjedhja që ju ka bërë kryeministri që juve pa pritur të turreni dhe të vjeni 37 firma, ende pa e ditur ju kush ishte kandidati. Gjithashtu, Bylikbashi tha se Partia Demokratike është kundër këtij kandidati. Për ta konkluduar këtë pjesë, në emër Partisë Demokratike, ju a them tani, ju do ta shihni më pas në sallë, që ne e votojmë kundër këtë kandidat, sepse është përveç se po bëni kapjen finale të gjitha pushteteve në Republikën e Shqipërisë, duke bërë çmos që të shmangeshit nga detyrimi kushtetues, që të kërkonit konsensusin për një president që vërtet përfaqëson unitetin kombëtar, unitetin e popullit, zgjodhët këtë proces që ndër të tjera ju fut në këtë antikushtetueshmëri. Kandidati i propozuar nga majoranca për president të Republikës, Bajram Begaj, ka dhënë një mesazh para votimit nga parlamenti. Në një letër publike, Begaj shkruan se ishte shumë i emocionuar kur mori lajmin, ndaj dhe ka bërë me dije se ka nënshkruar kërkesën për lirimin nga detyra si shefi shtabit të përgjithshëm. Një ditë pas propozimit nga majoranca për detyrën e presidentit të Republikës Generali Bajram Begaj u adresua publikut me një mesazh të shkruar ku shpjegon se cili do të jetë busulla e tij gjatë detyrës së kreu të shtetit. Respekti për tjetrin dhe dashuria për Adheun do të jenë shigjetat e busullës sime në atë detyrë të lartë. Respekt pa kushte për të gjithë shqiptarët, pa dallim feje, krahine dhe ideja. Respekt i barabartë për të gjitha palët përfaqësuese të popullit shqiptar. Respekt për miqtë dhe aleatët strategjik të Shqipërisë, Shqipërinë mbi gjithçka. Begaj shpjegon në mesazh e tij se propozimi që mori për të bërë presidenti i Republikës ka qenë i papritur, ndërsa sqaron se pas njoftimit nga kryeministri për përzgjedhjen ka dhënë dorëheqje nga detyra në forcat armatosura, ka nënshkruar kërkesën për lirimin nga detyra e lartë, ku kanë pasur deri më sot nderin dhe përgjegjësisë së shefit të shtabit të përgjithshëm. Ky është një nder për ata që fjalët nuk e përshkruajnë dot, vetëm për kushtimin me besnikë
pasnikëri absolut ndaj Republikës, qytetarëve dhe kushtetutës së saj mund ta tregojnë sa të pak madhësinë e këtij nderi. Begaj thekson se ndan respekt pa kushte për të gjithë shqiptarët, pa dallim feje, krahinë dhe ide, për miqtë aleatët strategjik të Shqipërisë dhe për Shqipërinë gjithçka. Ai sqaron se ka refuzuar të flasë në media pasi është mësuar që puna të flasë për të dhe jo ai për veten, edhe se nuk e ndryshon dot këtë fakt, edhe po të doj. Kush është General Majror Bajram Bega, njeriu që ngjiti një nga një shkallët e karrierës ushtarake deri në pozicionin e shefit madhor të shtabit të përgjithshëm, i cili është përzgjedhur tashmë nga majoranca për postin më të lartë të shtetit? Partia Socialiste përzgjodhi si kandidat për presidentin e Republikës së Shqipërisë General Major Bajram Begaj. Majoranca tashmë ka edhe votat që zgjodhi pikërisht një ushtarak për 5 vitet e ardhshme, shefin e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare, Bajram Begaj. Po kush është Bajram Begaj? Bajram Begaj, i lindur me 20 mars 1976, është një oficer ushtarak shqiptar i cili shërbeu si shef i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare në vitin 2020. Bajram Begaj mori rolin e shefit të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare. Ai më pas shërbeu si komandant i komandës së trajtimit dhe doktrinës, shef i njësisë mjekësore ushtarake, drejtori inspektoriatit shëndetësor dhe kryeinspektor dhe këshilltar inspektoriatit shëndetësor në shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura shqiptare. Gjatë karrierës së tij ushtarake, General Major Bajram Begaj ka shërbyer në pozicione të ndryshme drejtues në forcat armatosura si zëvendës drejtori i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, drejtori i përgjithshëm i Spitalit Ushtarak Qendror Universitar, drejtori i inspektoriatit shëndetësor, kryeinspektor dhe këshilltar i inspektoriatit shëndetësor në shtabin e përgjithshëm të forcave të armatosura, shef i njësisë mjekësore ushtarake dhe zëvendës drejtori i Spitalit Universitar të Traumës, si dhe detyrat e tjera në strukturat e forcave të armatosura. General Major Begaj ka ndjekur kualifikime dhe specializime të ndryshme në fushën ushtarake dhe atë mjekësore në institucionet arsimore brenda dhe jashtë vendit. Ai ka përfunduar kursin e lartë për sigurinë dhe mbrojtjen pranë Akademisë së Forcave të Armatosura, shkollën e theduar pas universitare të mjekësisë dhe specializimin pas universitar në profilin gastrohepatologji pranë Fakultetit të Mjekësisë Tiranë. Gjithashtu ka ndjekur kursin e menaxhimit spitalor dhe kursin e leadershipit mjekësor strategjik në SBA, kursin e lartë ndërkombëtar të menaxhimit të mbrojtjes pranë Institutit të Menaxhimit të Burimeve të Mbrojtjes së në shkollën pas universitare të Marinës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, seminarin e lartë ekzekutiv pranë Qendrës Marshalla Gjermani, si dhe kurset dhe kualifikime të tjera ushtarake. General Major Bajram Begaj ka përfunduar doktoraturën në fushën e mjekësisë pranë Fakultetit të Mjekësisë dhe mban titullin profesori asociuar në mjekësi. Njëkohësisht është vlerësuar me medalje të ndryshme për arritje gjatë karrierës së tij ushtarake. General Major Bajram Begaj flet rrjedhshëm gjuhën angleze dhe ka 2 fëmijë. Kryeministri Edi Rama tha se vota për kandidat për presidentin e të vendit Bajram Begaj në Kuven do të jetë unanime nga ana e Partisë Socialiste. Ky ishte një mesazh i prerë për deputetët e pranishëm në mbledhjen e grupit parlamentar, pasi Rama tha se do të votohet në unanimitet të plotë e se s'ka nevojë të diskutojmë për këtë. Ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar pas propozimit të Bajram Begajt si president. Berisha thot se është një akt antikushtetues dhe i paprecedent, tepër i rrezikshëm për vendin dhe demokracinë. Propozimi i shefit të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare për postin e presidentit të Republikës është një shkelje flagrante e kushtetutës së vendit dhe pasoja shumë të rënda për të sotmen dhe të ardhmen e vendit, shkruan Berisha në rrjetin e tij social Facebook. Sipas tij, neni 167 i kushtetutës së Shqipërisë u ndalon rreptësisht ushtarakëve aktiv të zgjidhen apo e në detyrat të tjera, do të ishte antikushtetuese, e turpshme dhe jashtë çdo logjike ligjore. Të shpallje ushtarak jo aktiv, atë që kalon nga karrika më e lartë e ushtrisë në karrikën më të lartë të shtetit, shkruan ish kryeministri Berisha. Dënoi me forcën më të madhe këtë akt tipik për juntat dhe të pashembulltit në historinë e vendeve të lira. Dënoi këtë akt si dëshmi flagrante kapjes së shtetit dhe kushtetutës nga një organizatë kriminale me nukrye Edi Ramën, që nuk ka interesa të tjera përveç vjedhjes dhe plaçkitjes të qytetarëve. I bëj thirrje presidentit të Republikës të mbroj kushtetutën dhe të mos lejoj këtë dhunim flagrant e teje të rrezikshëm të saj, thuhet në reagimin e ish kryeministrit Sali Berisha.
Presidenti Ilir Meta ndodhet në Turqi, por duket se ka vendosur që të mos ndërhyrë në emrin që kanë zgjedhur socialistët për ta pasuar në detyrë. Me anë të një sqarimi zyrtar, Meta bën me dije se është në ndjekje të procedurës për zgjedhjen e Bajram Begajt sipas arsyes së tij, ndërsa shton se do të respektojë çdo vendim të marrë me votë. Madje ka komunikuar me ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi për të liruar nga detyra general majorin Begaj, me të rinë që ai mund të zgjidhet edhe president. Zbardhet formulari dekriminalizimit i kandidatit të presidentit të Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, i propozuar nga Partia Socialiste dhe rezulton se Begaj është një figurë e pastër dhe se nuk ka pasur asnjëherë probleme me ligjen. I besuar i mazurancës për të mbajtur postin e presidentit ka deklaruar se nuk është dënuar asnjëherë, nuk ka qenë asnjëherë në një proces hetimi dhe se nuk ka ndryshuar as emrin apo mbiemrin. Zoti Bajram Begaj, kandidat për president, ka plotësuar deklaratat përkatëse, në kuadër të detyrimeve ligjore për të dy ligjet që unë citova më sipër, dhe në vijim të verifikimeve rezulton që me shkresë përcjellëse kuvendit të Shqipërisë, Autoriteti për Informim mbi Dokumentet e Ish-Sigurimit të Shtetit vërteton se zoti Bajram Begaj nuk ka asnjë pengesë ligjore të parashikuar nga dispozitat e këtij ligji në cilësin e tij si kandidat për president. Nga ana tjetër, kandidati ka paraqitur rregullisht dhe formularin e dekriminalizimit sipas ligjit nr. 138/2015 për garantimin e integritetit të personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Kryedemokrati Sali Berisha ka kërkuar ndihmën e presidentit Ilir Meta që të mos lejoj shkeljen e kushtetutës për votimin e kreut të shtetit. Sipas Berishës, me votimin e Begajt sot në kuvend, shkelet neni 167, i cilje përcakton qartë se një ushtarak aktiv nuk e mërojt dot në detyrat të tjera shtetërore. Ndër të tjera, lideri historik i Partisë Demokratike shprehet se rrezikohet që të krijohet një precedent shumë i rrezikshëm për vendin, gjithmonë në kurrizë të kushtetutës. Ish-kryeministri Sali Berisha ka reaguar pas propozimit të Bajram Begajt si president. Berisha thot se është një akt antikushtetues dhe i paprecedent, tepër i rrezikshëm për vendin dhe demokracinë. Propozimi i shefit të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare për postin e presidentit të Republikës është një shkelje flagrante e kushtetutës së vendit dhe pasoja shumë të rënda për të sotmen dhe të ardhmen e vendit, shkruan Berisha në rrjetin e tij social Facebook. Sipas tij, neni 167 i kushtetutës së Shqipërisë u ndalon rreptësisht ushtarakëve aktiv të zgjidhen apo emërohen në detyrat të tjera, do të ishte antikushtetuese, e turpshme dhe jashtë çdo logjike ligjore. Të shpallje ushtarak jo aktiv, atë që kalon nga karrika më e lartë e ushtrisë në karrikën më të lartë të shtetit, shkruan ish-kryeministri Berisha. Dënoi me forcën më të madhe këtë akt tipik për juntat dhe të pashembulltit në historinë e vendeve të lira. Dënoi këtë akt si dëshmi flagrante kapjes së shtetit dhe kushtetutës nga një organizatë kriminale më në krye Idi Ramën, që nuk ka interesa të tjera përveç vjedhjes dhe plaçkitjes të qytetarëve. I bëj thirrje presidentit të Republikës të mbrojë kushtetutën dhe të mos lejoj këtë dhunim flagrant e teje të rrezikshëm të saj, thuhet në reagimin e ish-kryeministrit Sali Berisha. Nënkryetari i LSI-s, Petrit Vasili, ka ironizuar procesin e zgjedhjes së presidentit të ri. Vasili shkruan se ky proces do të mbetet në histori si procesi më karagjos i zgjedhjes së presidentit që është parë ndonjëherë, duke shtuar se kryeministri Edi Rama dhe rilindja do të mbeten thjesht karagjos në pushtet, asgjë më shumë. Nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasile i quan proces karagjoz këtë të përzgjedhjes së presidentit të ri të Republikës, për të cilën Partia Socialiste ka dorëzuar si kandidat generalin Bajram Begaj. Në një postim në rrjetin social Facebook, Vasili thotë se procesi ka zero seriozitet dhe nuk ka lidhje me shtetin. Procesi më karagjoz i zgjedhjes së presidentit pa asnjë lloj lidhje me shtetin. Me seriozitetin zero që karakterizon Rama and Co, e propozuan kandidatin për president minutën e fundit dhe kështu nuk zgjidhet as një specialist i thjesht në administrat. Me seriozitetin zero që e karakterizon Ramon e Nko, mbledh grupin parlamentar i Komisionin e Ligjeve 2-3 orë për para seancës plenare, kur edhe një seancë thjesht e kuvendit kërkon që 28 orë për para të mbyllet gjithçka. Me seriozitetin zero që i karakterizon Rama e Nko, procedurat ligjore të detyrueshme për shkarkimin nga presidentit të kandidatit si shefi shtabit të përgjithshëm dhe lirimin si general e kanë të papërmbyllur. Asnjë media dhe asnjë deputet nuk disponon as minimumin që është CV-ja
përgjithsishme me të gjithë datat dhe funksionet e kandidatit për president, gjë që i kërkohet edhe specialistit më të rëndomt në administratë. Tani Rama Ndballa do na shpjegojë ngjoja edhe procedurat speciale për të kaluar kandidatin për president, se mos gjoja, mos na i pengoka presidenti Meta. Ju a paska fajin presidenti Meta se Rama Ndko janë thjesht karagjozë rrugësh dhe pa asnjë lloj lidhje me shtetin. Ky do të mbetet në histori si procesi më karagjoz i zgjedhjes së presidentit që është parë ndonjëherë. Rama dhe Rilindja janë dhe mbeten thjesht karagjozë në pushtet dhe asgjë më shumë. E zimëtejme të tjera informacione, familjarët të heqin mbetjet mortore të Mariglen Gjonaj të gjetura më 3 prill në fushkuqet të Kurbinit. Ata hapun dyert e mortit për t'i dhënë lamturën e fundit djalit të tyre. Identifikimi i eshtrave u bë pas përputhjes së ADN-së të 16 vjeçarit të zhdukur 7 vite më parë me ato të mamas së tij. Familjarët e rroqën eshtrat e Mariglen Gjonaj, të cilët u gjetën më 3 prill në fushkuqe të Kurbinit dhe u identifikuan të premten. Gjithashtu familjarët hapën dyert e mortit për t'i dhënë lamturën e fundit djalit të tyre që rezultonte i zhdukur prej 7 vitesh. Identifikimi i tyre është kryer pas përputhjes së ADN-së së 16 vjeçarit të zhdukur 7 vite më parë me ato të mamas së tij. Në bazë të ekzaminimeve mjekologjore të bëra publike më 26 prill të këtij viti, rezultonte se eshtrat e gjetura ishin të dëmtuara me mjete të forta. Megjithatë, ekspertët nuk arritën të përcaktojnë se cilat janë mjetet e përdorura për goditjen e viktimës, i cili dyshohet se është dhunuar dhe më pas është vrarë. Kujtojmë që 16 vjeçari Mariglen Gjonaj ishte nxënës i klasës së 10 në gjimnazin e Mamurasit dhe era fundit që është parë nga familjarët ka qenë 18 maj i vitit 2015. Në atë ditë prindërit thanë se ai kishte pasur në dorë një Rolex dhe disa bijuteri që kap një vlerë prej 10 milion lekësh të vjetra. Që prej asaj dite, familjarët nuk dinin asgjë për të. Gjykata e Sarandës liron 4 nga 6 akuzuarit për tjetërsimin e 10.000 metra katror tokë truan në Bregdet me dokumentet të falsifikuara në Sarandë. Ndërkohë, prokuroria ka kërkuar arrest në Burg për 5 nga 6 arrestuarit. Dohet seanca gjyqësore e zyrtarëve të bashkisë Sarandë, të cilët kishin tjetërsuar 10.000 metër katror truall në Bregdet me dokumente të falsifikuara. Kjo seancë zgjati rreth 3 orë dhe gjykata liroi 4 nga 6 arrestuarit me urdhër të prokurorisë së Sarandës. Prokurori Kledian Llaho kërkoi arrest në Burg për 5 nga të arrestuar dhe arrest në shtëpi për Rovena Alikajn. Ndërkohë, gjyqtari Shkëlzen Lica i vendosi masën arrest shtëpie për Pandi Zhongenin, i cili ishte drejtori i urbanistikës në bashki. Rovena Alikajn, jurist në ASHK, Arhondja Cara dhe Valter Dhomi ishin përfitues truave, ndërsa Aleko Anagnosti, Noter dhe Fredi Mërkuri përfitues u lanë në Burg me afat 45 dit. Kujtojmë që skema e tjetërsimit ka nisur në zyrën noterit Aleko Anagnosti, i cili prodhonte dokumente me të cilat aplikoi për leje ndërtimi në zyrat e bashkisë Sarandë, ku miratoheshin nga Pandi Zhonga. Me lejen e ndërtimit, toka dhe objekti hipotekoheshin në kadastrën e Sarandës. Bie në prangat e policisë, 45 vjeçari në Bruzdall, pasi u kap duke uitur bimët narkotike. Shërbimet e policisë Kruaj kanë përdorur dron për të kontrolluar territorin dhe evidentuar 45 vjeçarin edhe pse ka tentuar të fshihet. Në pranga ka rënë edhe një 39 vjeçar i dyshuar si bashkëpunëtor i tij. Gjatë kontrollit fizik, 45 vjeçari u gjet në qese me lëndë narkotike në formë boçes, të cilat i kishte dhënë bashkëpunëtori i tij. Një 45 vjeçar është arrestuar në flagrancë pas u evidentua me anë të dronit duke u hitur bimët e dyshuara narkotike. Në prangë ka rënë edhe një 39 vjeçar i dyshuar si bashkëpunëtor i 45 vjeçarit. Gjatë kontrollit u sekuestrua edhe një sasi lëndë narkotike kanabis në formë boçesh, ndërsa u asgjësuan me anë të djegjes 62 bimë të dyshuara narkotike kanabis sativa. Bazuar në informacionet e marra në rrugë operative se në fshatin Ranc kishte të kultivuara bimë narkotike, shërbim dhe policisë Kruaj organizuan operacionin policor të koduar Bruzdalli duke përdorur edhe dron për kontrollin e territorit. Si rezultat i monitorimit me dron në zonën e quajtur Bruzdalli, është evidentuar duke uitur bimët e dyshuara narkotike, shtetasi me iniciale SH, i cili sapo ka parë droni ka tentuar të fshihet, por është kapur në flagrancë nga shërbimet e policisë. Gjatë kontrollit fizik, këtij shtetasi ju gjet një qese me lëndë narkotike në formë boçesh, që ai kishte dhënë shtetasi me iniciale NA banues në fshatin Ranc,
bashkëpunëtor në këtë veprimtari kriminale. Në përfundim të veprimeve procedurale u arrestuan në flagrancë shtetasit me iniciale SH 45 vjeç dhe NA 39 vjeç banues në Rancë për veprat penale, kultivimi bimve narkotike dhe prodhim dhe shitje narkotikve e kryer në bashkëpunim. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Kruj për veprime të mëtejshme. Vije në prangat e policisë dy autorët e dyshuar për grabitin e bankës së nivelit të dytë në Koplek. Në ngërcënimin e armës, kanë arritur të marrin një shumë të konsiderueshme parash nga sportelit e bankës dhe kanë gabitur dhe një mjet tip Benz të një qytetare të thjesht të cilën e përdorën për t'u aratisur. Policia e Shkodrës ka ndaluar dy të rinj nga zona e Bajzës në Malsinë e Madhe, të dyshuar për grabitin e bankës në Koplik më datë 9 maj. Banka e nivelit të dytë u grabit mes ditën e 9 majit me armë, ku hajdutët arritën të marrin nga sportelet e bankës 10.000 euro, 1.000 dollar dhe rreth 400.000 lekë të reja. Edhe pse policia organizoi një operacion për ndjekjen e grabitësve, me helikopter dy prej tyre ndodhen ende në arrati. Autorëve ju desh vetëm 7 minuta kohë që të kryenin grabitjen e bankës në Koplik. Sipas burimeve, autorët kanë hyrë të maskuar në bank dhe kanë kërcënuar me armë punojësit dhe klientët që ndodheshin aty dhe më pas u larguan së bashku me parat e marra. Pasi kanë dalë nga banka, grabicit kanë kërcënuar me armë edhe një efektiv policie, i cili ka tentuar t'i ndaloj. Autorit pasi u larguan në dalje të qytetit të Koplikut, dogjën edhe mjetin tip golf e bërë tashmë zakon pas çdo vepre penale. Grabicit nuk janë mjaftuar me kaq, por kanë grabitur në kërcënimin e armës edhe një mjet tip Benz të një qytetari të rastësishëm duke u arratisur. Makina inteligjente dhe radarët automatik bëjnë kordin duke pezulluar 100 leje drejtimi dhe vendosur 331 masa administrative për shpejtësin. Shefi njësisë për sigurinë autostradës Milot Morin, Gramos Dafko, tha se shkelësit më të shumë janë drejtuesit e mjeteve që vijnë nga Kosova për në Shqipëri dhe anasjellës. Gjatë monitorimit për qarkullimin e automjeteve në rrugën e kombit në 24 orët e fundit, janë pezulluar 100 leje drejtimi për shpejtësi, gjithashtu janë vënë 331 masa administrative, po për shpejtësi, por pas sankcion plotësues, për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, mos përdorim të ripit të sigurimit dhe për parakalimet të gabuara. Shkelet janë evidentuar nga makina inteligjente, radare automatik dhe patrullat e njësisë që janë në lëvizje. Makina inteligjente ka skanuar shpejtësinë që varion nga 135 km në orë deri në 195 km në orë. Shefi njësisë për sigurinë e autostradës Milot Morin, Gramos Dafku, theksoi se parandalimi i aksidenteve rrugore është në fokus të punës së kësaj njësie. Në zbatim të detyrave të lëna nga drejtori i përgjithshëm policisë shtetit gjatë analizës 3 mujorit të parë të vitit 2022, prioriteti punës për njësinë e sigurisë autostradës Milot Morin ka qenë parandalimi i aksidenteve rrugore. Dhe së fundi me flotën e re të automjeteve të cilët janë të pajisur me radar automatik, i cili kap shpejtësinë e mjeteve në lëvizje. Fal kësaj teknologjie, gjatë ditëve të javës janë me 10 detyrues e mjeteve të cilat u rezolvohet leje drejtimi, kurse në fundjavë, ku dhe fluksi është më i lartë, janë me qindra. Fal kësaj teknologjie, gjatë përpunimit të videove dhe fotove të radarit inteligjent, janë konstatuar shumë drejtues mjeti që përveç shpejtësisë kanë përdor telefonin gjatë drejtimit të automjetit. Dafku ka theksuar se shkelësit më të shumtë janë drejtuesit e mjeteve që vijnë nga Kosova për në Shqipëri dhe anasjelltas dhe për këtë po bashkëpunojnë me policinë kufitare. Shumica e drejtuesve të cilët te kalon limitin e shpejtësisë janë shtetasit e Kosovës. Për ato mjete me tarja tuaja të cilat nuk kanë arritur që të ndalojnë nga anajon dhe janë procesuar nga makina memores, ne kemi bërë njoftimet pranë pikave kufitare, duke i çuar me shkresa përkallëse të firmosur nga drejtori i policisë rrugore. Shefi njësisë ka apeluar për zbatim të rregullave të qarkullimit rrugor, duke qenë se rruga e kombit po monitorohet në çdo moment me mjetet logjistike bashkohore, ndërsa i kërkoi drejtuesve të mjeteve që të respektojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor. Apeloj për gjithë drejtuesit e mjeteve, të cilët qarkullojnë në rrugën e kombit, të zbatojnë rregullat e qarkullimit rrugor, të mos tejkalojnë shpejtësinë e lejuar, të mos përdorin celularin gjatë drejtimit të automjeteve, të përdorin rrypën e sigurimit, si dhe të mos kryen parakalime të gabuara, pasi gjithë taksi monitorohet me patrulla të lëvizshme, njëkohësisht me radar automatik, me makinën inteligjente, si dhe me mjetet pa logo, me qëllim parandalimin e ngjarjeve rrugore. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë takojmë në edicione të tjera. Deri atëherë, mirë takofshëm.